Procesi buxhetimit me pjesmarrje është ndalur në njësinë administrative Tregan, I cili ka në juridiksion 12 fshatra. Në Tregan ndodhen edhe ligjat banjat termale të këtij fshati, të cilat kanë zhvilluar në mënyrë të mirëfillt turizmin shëndetësor. Edhe në këtë takim banorët kanë identifikuar prioritetet shërbimet të cilat impaktojnë shërbimet më të mira komunitare të kësaj njësie. Edhe pse është bërë shumë gjatë këtij viti kryesisht investime në rrugë, në kanalizime dhe ujëra të bardha dhe të zeza, sërish banorët e këtij komuniteti jo shumë larg Elbasanit kanë kërkuar më shumë investime gjatë vitit 2022. Unë kam drejt të shkolla. Neve po ngrim kur ta e gjalli edhe natën e ditën kush ka 2, kush ka 3.000, cilë dhe qënë kopës e cilë dhe njësi për shkollë në kuqan. Po dërmohen në të busë. Kuse shkolla aty më duke së është gjenja pune, edhe që kur në gjojmë, që ma të vend trullë I shkollës, që ku pëjvim vërdalë për I tipë hoteli. Ajo është me zotë ajo vend. Ka që kam. Përshëndetje, faleminderit për ardhen në njësinë Tregan. Jam I banoj fshatit Gurisht, njësia Tregan. Kam I problem rrugë ke shtëpia, edhe ju dhe kujtarë ke I kjo ndini, ke kjo vetë përshëndetje. Gjej sot asë kërë uzidje. Shkon gjukatë, unë nuk kam mësi, unë I përë gusëkatë, o zdi gjukatë. Nuk kam pëse të vedhen gjukatë. Nëse më takon me liqin nga shtetit, ma për të mërë. Nëse së takon, letë më smapet, atë e bashkjet më gjenjë hyën në pasan, se se unë nuk janë kam për mundë. Ka që kam. I falimnej për bashkinë që ne karikoj rrugët, po një e meta është që të ishtë hapi të cëpë kanalë, se ne pa majnë vetë si fshatët, në 10.000, në 15.000, po të ishtë hapi të cëpë kanalë me fodramë, ne dhe I hapshë në të grygatë. Par dje zdo I shi, u prishë komplet, në shkoj punë e bashkisë skotë. Ju falimnej. Nëse ke mësi më falë edhe minutë, nëse ke mësi të konsumoj mi minutë në masë mledhjes për këtë problemit. Ta premtoj do të se më duhet tiki, pas ta e kam tjetër në... Ta premtoj do të, po ti e ke numër, kështu që... Përshëndetje djede, përshëndetje kërëtarë. Tani jam I banori trepsenisit. Problemin tim të ujtë një e pari I doli nuk e përmend do të ma. Tani kemi përse përket problemit rrugës. Kene djetë që janë të shatra, që janë shkolla. Tani Pa të arti makinë dhe rikotit, me kryrin e shiut rrugë ka dalë jashtë loje. Kemi dy pika të dobëta për të bërë në 50 apo në 100 metra me një betonim. Edhe tani drejtori përgjegjësi rrugës, do vita shikoj I herë njësi, I drejtori parë bani madje 5 metra të përkosha, edhe a iku tani vita shikoj dhe njërë se një jemi gjeni kritike në rrugë. Shati me largët nga spallë nga qenë urbane. Falem dhe gjenë. Shëndetje. Në fakt, unë e di që punët bën me radhë, por që gjdo njëri kërkon më të mirën si për vetët dhe për fëmijët e tyre. Do doja një kërkesë që ashtu si që po vazhdon rruga, dritat, të ketë ndriçim dhe në fshatrat tonë. Dua një park për fëmijët tanë që të lozin, të kenë dhe ata drejt barabartë si kurse janë dhe fëmijët në qytetë, pa në varsirë se ne jetojmë në fshatë. Po, gjithashtu kam dhe një kërkes tjetër që janë shumë fshatra dhe të bëhet një gjimnaz këtu. Pse mos ta kemi dhe në një gjimnaz? Të përfshien gjithë fshatrat në një shkollë këtu. Faleminderit. Dikush tjetër? Përshëndetje kryetar. Plas nga grupi hoteleve. Kosha plerave në 6 hotele, si kanë vetëm 2 kosha plerave janë dispozicion. Se qa bëhet nuk e din. Për rrug, a dhe bëhet investime, kur erë bënë e kryetarë bashkije në prëntovë, si dhe bëhet rrug, erë dhe në takove, bisedun. Ka I kishën, faleminderit. Përshëndetje, zotë kryetarë. Recep Pepa jam. Jam për këtë punën që ke bëhtu në listë, falenderoj. Asë se duhet, jo, po, u bave diska, po, t'i lutën vini kosha, ata kosha, si vësi janë, këtë kalama misë e jodhë,
Pini kosha aty, që t'i hodhën njerëzit, se këtu vinë nga gjithë Republika. Edhe hodhën një kanë që më kulturë më shumë se ne. Dhe që kishe i problem, që në vitin 2015 kam aplikuar për tokën, vetë atje thotë nuk kanë dalë, nuk kanë dalë, nuk kanë dalë. E kam marrë tre herë teknikun, tre herë, e kam matur tre herë nga 150, 450 mil lek, i kam mëllu 22 vjetore të 2018-ës, vetë atje, prej s'kemi punë, s'kemi njerës, të lutëm të në azjetë. Edhe kur ishe Zotë Erben, në tha që tapit e tokë se kërë në më në mujtë, nuk u ba, shpia të jo, pa jo, pa tokës. Suksesa dhe punë marë. Një, kam dhe tjetë në falë. Kemi falë për rezë të lartë. I kemi thonë administratorës, kushe disa herë, ka bëjë rruga në janë rruga arësh, nuk ka lënë dotë makina tje, asë ndime, pa asë në beharje, të shi që rashiu nuk futës dotë. Duhet shkojtë, se kam prindit e tje, duhet shkojtë shkojtë sa material për të rrugullu. Nuk shkojtë dotë. Nuk veta zetori, asë gjë, ju lutem, për shkosh në gjithë shatra tjerë, ka zilit i shikovës varezë. Edhe në qytet, i ke bë, janë bë bukur. Atë edhe të lutem, na sigurosh ato varezët. Falenderoj. Ju falenderojmë të ndëruar pjesëmarrës për prioritetet, shqetësimet që ngritët sot në këtë takim. Nga ana e tij, kryetari i bashkisë Gledian Latja parashtroi dy problematika që sipas tij janë kryesore, por që kërkojnë investim të madh. Ndërtimi i shkollës së Treganit, si dhe ambulancë e cila pasoi dëmtime të rënda për shkak të tërmetit. Problem kryesor kemi shkollën e Treganit, që është shkolla e fshatit që do jetë po shkollë. Shkollën kemi problem të madh. Kam unë i pari problem sepse është nga kam pas probleme me tërmetin, siç është edhe ambulanca. Edhe ambulancën kemi kërkuar që ta bëjmë, kemi kërkuar edhe me donator që ta bëjnë donator tuaj, edhe për shkollën Treganit kemi pasur disa kontakte me donator, kap një vlerë të madhe, nuk bëhet dot, nuk është një vlerë e vogël, shumë shkolla duhet shumë. Nuk e di pse keni idenë që kam sjell 5 grupe inxhinierësh, unë jam inxhinier vetë, por kam sjell 5 grupe inxhinierësh. Erdhën të parët nga Kosova kur atërmeti tham duhen shumë. Erdhi Instituti i ndërtimit tham duhet shumë. Erdhën inxhinierët e mi bashkë me disa inxhinierë të tjerë turq tham duhen shumë. Erdhën një palë tjetër inxhinierë dhe ato thanë duhen shumë, por ku akti i thelluar i ekspertizës me inxhinierë privat dhe ato të gjitha ndjo, vetëm që duhet shumë, po duhet gërmu dhe 3 metra poshtë, mënyrë që tiki ajo e keqa që ka e gjës, ke pjesa e gjët, do më thonë duhet do një stabilizimi sistemim gjithin, nuk është puna se do shkolla një u, për vetëm nuk duhet që lërë që ofdo dhe diçka dhe tjenë fmitë brënda aty në shkollë, kjo është gjëra fundit që do, më mirë që lodhemi qik gjithë, si edhe, ajo që kam, ju kam kërku që herë në parë që të më gjini një ambjent me qera, jam i gatshëm të marrë ambjent me qera ku do të, ku ta doni ju, që të mblidhe një fshatëshe apo ku ta doni, të marrë një ambjent me qera këtu në qendër Treganit për ta bërë shkollë me dy turne, se normalisht e kam të qartë që s'ka ambjente, por problemi është që këtu jeni gjithë me pjesë të turizmit dhe asnjëri se lëshon ambjentet me ato qera që japim ne në pjesë. Kemi jemi një tratativ tash me administratorën, kemi qenë në komunikim të vazhdueshëm për një ambjent që është një ambjent privat. Të shohim mundësin, të unë jam i gatshëm të nxjerr buxhetin për ambientin me qera. Këtë kam dorë derisa të vit. Shkolla shkon mbi 1 milion dollar për rekonstruksionin e shkollës, unë sigurisht një, nuk i kam lekët. Unë si bashki ta ndërtoja të shkollë vetë me lekët e mia. I kam bërë kërkesë rindërtimit. Nuk jemi në zonë të rindërtimit, Elbasani nuk është përfshirë nga zona e rindërtimit. Kemi aplikuar në ministri të arsimit për fondet, për të marrë fondet, por edhe këtë vit ka qenë prapë fokusi tek rindërtimi dhe fondet që kanë kaluar janë, do të thonë as këtë vit nuk është, jemi shumë optimistë edhe me diskutimet që kanë bërë me ministrin e arsimit që vitin tjetër është shkollat prioritare. Projekti ka dalë shumë i bukur, kemi një projekt shumë të bukur për atë shkollë, për të vërtetën. Po presim investimin dhe ajo është kryesore. Ndërkohë derisa të marrë investimin, edhe po të filloj prapë të kone vetë investimin, do minimalisht një vit që ndërtohet. Se nuk bëhet. Unë jam i gatshëm që të shmarrim ambient me qera në një ambient ku ta doni unë si bashki. Ana tyre banorët votuan edhe për prioritetet e tyre të cilat do të merren në shqyrtim për të përkthyer në investime gjatë vitit 2022 në njësinë administrative Tregan.